Klodian Skënderaj, avokati i dy prej të akuzuarve për inceneratorin e Elbasanit, i kërkon gjykatës antikorrupsion që të respektoj parimin e gjës së gjykuar, duke këmgullur se Mirel Mërtiri dhe Stella Gugallia janë hetuar edhe më herët nga akuza Elbasanit dhe dosja është pushuar, mbrojtja e çiftit kujton shembullin e ndjekur nga e njëjta gjykatë për shtetasin Robert Shabani dhe të ndjerin Enver Sheshi. Të dy ata në gjyqin mbi inceneratorin e Fierit i kishin kërkuar togave të zeza lirimin pasi ishin gjykuar më herët dhe nuk mund të rigjykoheshin. Por kërkesa e të dyshuarve u pa e drejtë vetëm pasi njëri prej tyre ndroi jetë. Pasi qëndroi disa muaj në paraburgim për Shabanin, gjyqtarja paraprake deklaroi se çështja duhej pushuar dhe urdhëroi lirimin e menjëhershëm të tij. Që në krye të herës, prokuroria e posaçme ka pasur një pengesë procedurale për të ushtruar ndjekjen penale ndaj dy të pandyerve që unë përfaqësoj. E pengesa është pikërisht vendimi i gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan. Në rastin konkret, duke marrë shkase edhe nga çështje të tjera, normalisht prokuroria duke ndjekur procedurën duhet procedonte me një kërkesë për revokim të vendimit të pushimit të Elbasanit dhe mandej të ushtron ndjekje penale, që do thotë që ai vendim sot është në fuqi. Prandaj ne themi që po themi jemi përpara parimit të sigurisë juridike. Nuk mund të ushtrohet ndjekje penale nëse faktet janë administruar dhe po themi kanë shërbyer si bazë për dhënien e një vendimi gjyqësor të formës së prerjes, siç është rasti po themi i vendimit të gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan. Eri theksoi, janë të njëjta shoqëri të administruan atë proces. Duke kujtuar provat, avokati i këmbgul për Top Channel se ekspertiza tregon rrethana krejt të ndryshme nga versioni i SPAK-ut. Gjatë fazës së tij paraprake është proceduar me kryerjen e dy akteve të ekspertimit, siç është akti ekspertimit të kryerjes së punimeve ose akti ekspertimi inxhinierik dhe akti i ekspertimit kontabël. Ndërkohë që tek këto dy akte, siç relatojnë ekspertët, konstatohet që shumat e përdorura për ndërtimin e impiantit të Elbasanit janë më tepër se sa shumat e marra nga dy burimet e financimit, që është burimi i parë i financimit nga buxheti i shtetit dhe burimi i dytë i financimit nga ana e kontratës së kredisë që ka marrë shoqëria Altek Energji SHPK. Që do thotë që do ka një nonsens juridik se si mundet të kemi, po themi korrupsion aktiv dhe nga ana tjetër korrupsion pasiv apo dhe pastrim të produkteve të veprës penale. Nuk e them unë, e thon ekspertët këtë fakt. SPAK akuzon Mirel Mërtirin si pronar faktik të inceneratorit të Elbasanit, një term që sipas palës mbrojtëse është pike juridike e prokurorëve të posaçëm, që nuk gjendet në asnjë parashikim ligjor në fuqi.